Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është pija që pastron gjakun, ul kolesterolin e keq dhe pastron arteriet. Në nivellet të larta të LDL-s, kolesterina grumbullohet në enët e gjakut duke krijuar shtresa yndyrore. Me kalimin e kohës, ato rriten dhe e bëjnë më të vështirë rrjedhjen e gjakut në për arterje, duke rritur rrezikun e sulmit në zemër dhe goditjes në tru, madje edhe demencën vaskulare. Një ushqim i shëndetshëm dhe ekuilibruar me pak yndyrë të ngopur rekomandohet për njerëzit me kolesterol të lartë. Nutricionistët rekomandojnë veçanërisht zvendësimin e qumshtit të lopës me tërshër për të ulur nivelin e kolesterolit të keq në gjak. Studimet nga Universiteti i Londrës kanë arritur në konkluzionin se kolesteroli lartë për një periudhë të gjatë kohore mund të shkaktojë dëme mjaft të mëdha në arteriet tuaja. Prandaj në këtë studim morën pjesë 66 burra me kolesterol të lartë për një periudhë prej 5 javësh, duke lejuar ata që të pinin qumësht tërshëre. Gjedhjet vërtetojnë se konsumimi 3 gotave rreth 750 ml qumësht tërshëre në ditë për 5 javë me rallë ul kolesterolin total LDL me 3-5%. Si pas Fundacionit Britanik të Zemrës, qumështi tërshërës përmban beta-glukan, të treqëm që ndimon në ruajtje në niveleve normale të kolesterolit. Një gotë rreth 250 ml qumësht tërshëre për shëmbull siguron 1 gram beta-glukan, ndërsa një tas qullës i përgatitur me 20 gram tërshërë mund të siguroj 2 gram beta-glukan. Qumështi tërshërës, kur nuk është i ëmbëlsuar, mund të jetë një alternativë e shkëlqyer për parandalimin ose zgjidhjen e kolesterolit të lartë, sepse është i ulët në yndyra dhe në proteina. Perimet jeshile, arat, farat, fasule dhe qumështi i sojës mund të ndihmojnë gjithashtu në uljen e kolesterolit, sipas ekspertëve në studimet e fundit. Dieta përfshin disa ushqime si pjesë e një diete të kontrolluar nga kaloritë e ulta, yndyrnat, fibra dhe frutat. Përgjithsisht, përveç medikamenteve, mjekët këshillojnë edhe një dietë që përmban sasi të vogla të yndyrës, më shumë fibra. Problemi është se shumica prej nesh prodhojnë më shumë kolesterol në trupin ton se sa konsumojmë nga ushqimet. Pra duhet të dini se dieta kryesore ushqimore nuk ndikon më shumë se sa mund të prodhojë trupi juaj kolesterolin i ndëmshëm. Kolesteroli është një substancë yndyrore që mund të gjendet në disa ushqime, por prodhohet nga mëlçia, është jetike përderisa përdoret për të prodhuar estrogen, testosteron, vitaminën D dhe përbërës thelbësor dhe mbartet në gjak nga proteinat. Ka dy lloje të kolesterolit. Kolesterol LDL, i lidhur me yndyrë të ngopur, është i keq sepse depozitohet në muret e arterieve dhe shkakton pllaka të forta të cilat shkaktojnë edhe bllokime, që sjellin një sër sëmundjesh si infarkti në zemër. Ndërsa kolesteroli lipoproteinës me dëndësi të lartë është i mirë sepse mbart kolesterolin LDL në mëlçinë tuaj, ku ajo është deponuar. Një raport i lartë i kolesterolit të mirë dhe të keq është më i mirë për shëndetin tuaj. Por çfarë mund të ndodhë nëse hani në dietën tuaj edhe ushqimet që janë të pasura me kolesterol? Është shumë e rëndësishme që ushqimet që përmbajnë kolesterol t'i evitoni në maksimum nga dieta juaj yndyrore, pasi mund të shkaktojnë edhe dëme mjaft të mëdha në arterie dhe në zemër. Nëse hani sasinë e rekomanduar të vetëm një nga katër grupet e ushqimeve, ulëntimet tregojnë se ju mund të ulni kolesterolin tuaj me 5-10%. Por këto shifra do të rriten ndjeshëm nëse jani të gjitha këto ushqime që do ju sugjerojmë në këtë video. Siç e përmendëm edhe më herët, në krye të kësaj liste, në mënyrë që të parandaloni edhe problemet e kolesterolit, qëndron tërshëra. Tërshëra përmban lloje të fibrave të tërshme duke përfshirë beta-glukanet, substancat që gjenden në muret e qelizave të bakterieve dhe kërpullat të mira. Këto i rezistojnë acideve biliare të pasura me kolesterol në stomak edhe ndalojnë kolesterolin të absorbohet në tru, duke rezultuar në eliminimin e ti. Rreth 3 gram në ditë beta-glukanike zakonisht nevojiten për të zvogëluar kolesterolin në nivele të sigurta. Rreth 30 gram tërshër e kënaqur do të siguroj 0.75 gram beta-glukan, kështu që çdo ditë nevojiten rreth 3 gram nga kjo përbërje. Një tjetër ushqim që duhet të përfshini janë edhe bajamet. Bajamet zvogëlojnë kolesterolin e keq duke ruajtur kolesterolin e mirë, në sajt të yndyrnave të cilat ajo përmban.
Ato përmbajnë antioksidues të cilat mund të ndihmojnë në ndalimin e oksidimit të kolesterolit. Arrat kanë të njëjtin efekt të ngjashëm gjithashtu, edhe kikirikët dhe fistikët mund të bëjnë punë. Ullëtimet tregojnë se rreth 45 gram në ditë është më se mjaftueshme për të ndihmuar të gjithë ata personat që vuajnë nga kolesteroli i lartë. Stenolet e bimëve. Sterolet e bimëve dhe stanolet gjenden në përgjithësi te perimet jeshile, vaj vegetal, arrat dhe farrat. Ato janë një zgjidhje e përkryer për imunitetin dhe për përmirësimin e këtij problemi. Ata imitojnë kolesterolin dhe kontribuojnë që të absorbohet nga stomaku juaj. Kjo do të thotë që më pak kolesterol dhe acide biliare në organizëm do të keni. Është pothuajse e pamundur të hajnë sterolet dhe stanolet të mjaftueshme vetëm nga bimët, por mund t'i merrni duke ngrënë ushqime të tilla si margarina ose kos të pasura me sterole. Ju duhen rreth 2 gram sterole dhe stanole në ditë, të cila është 2 deri në 5 lukë margarinë dhe sterole bimore shtesë. Proteina e sojës. Sipas studimeve, soja dhe proteina e tjera si fasulet do të ndihmojnë në zvogëlimin e sasive të kolesterolit në mëlçi. Ndërsa proteina e sojës gjithashtu e ulet në yndyra të ngopura. Është një zëvendësues i mirë për ushqime në sajt të lartë të yndyrnave të ngopura, siç është mishi i kuq. Konsumimi me 25 gram proteina soje në ditë mund të ulë kolesterolin LDL me dëndësi të ulët nga 5 deri në 6%. Megjithatë, 50 gram në ditë të proteinave të bimëve rekomandohet dhe kjo mund të vijë edhe nga thjerzat, fasulet dhe bathët. Por sa yndyrna të ngopura duhet të konsumoj? Jo më shumë se 1/3 e energjisë tuaj duhet të vijë nga yndyrnat, që do të thotë vetëm 70 gram yndyrë të ngopur në ditë për një grua dhe 90 për gjinin mashkullore. Yndyrnat e ngopura duhet të përbëjnë jo më shumë se 1/3 e dietës suaj, kështu që duhet të konsumoni në ditë rreth 20 gram për një grua dhe 30 gram për një burr. Yndyrnat e ngopura gjenden në produkte shtatzore, të tilla si mishi i kuq, qumshti dhe ushqimet që bëhen prej tij, të tilla si pasta, ëmbëlsira, çokoladë dhe biskota. Ato gjithashtu gjenden në disa ushqime bimore duke përfshirë vajin e kokosit për të ulur përsëri yndyrën e ngopur, zvendësimin e ushqimeve të përmendura me erët me ushqimet që përmbajnë yndyra të pangopura, të tilla si arrat, fara dhe vaji ullirit. Është rëndësishme që të ndiqni edhe një dietë vegetariane në vend të mishit të kuq, në mënyrë që të përdorni më shumë peshk dhe kryesisht salmon, që të përmirësoni edhe arteriet tuaja. Ullëtimet e fundit kanë treguar se është rëndësishme t'i përmbajni këtyre dietave në mënyrë që të parandaloni edhe goditjet që mund të pësoni në zemrën tuaj ose bllokimin e arterieve për shkak të kolesterolit. Fasulet janë veçanërisht të pasur me fibër të tretshme. Ato gjithashtu marrin mjaft kohë për të tretur, që do të thotë se ju ndjeni të ngrirë për një kohë më të gjatë. Kjo është arsye pse fasulet janë një ushqim i domosdoshëm për ju që jeni duke u përpikur për të humbur në peshë. Me kaq shumë zgjidhje prej fasuleve të kaltra në formë të veshkave, fasulet në pika të zeza e të tjera, ju do të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm. Duke përdorur vaj të lëngshëm si vaj lulediellit, misrit, karafilit dhe të tjera në vend të gjalpit ose margarinës, kur zgjeni ose në tryezën tuaj mund të përdorni për ndonjë sallatë, atëherë do të ulni edhe LDL-n. Ju gjithashtu duhet të konsumoni moll, rrush, lule shtrydhe dhe fruta të tjera. Këto fruta janë të pasur me pektin, një lloj fibre e tretshme që ul LDL-n. Ushqimet që përmbajnë sterole dhe stanole, siç e përmendëm edhe më herët, janë një zgjidhje e përkryer për të përmirësuar gjendjen tuaj shëndetësore dhe për t'i bërë ballë edhe problemeve me kolesterolin. Sterolet dhe stanolet merren nga trupi i bimëve, të cilën ulin aftësinë e trupit për të thithur edhe kolesterolin. Është rëndësishme që në dietën tuaj ushqimore gjithashtu të keni të përfshirë edhe sojën. Duke ngrënë ushqime të bëra me fasulet e sojës, sikurse është tofuja dhe qumshti i sojës, ju gjithashtu do të zgjidhni në mënyrë të fuqishme edhe uljen e kolesterolit të lartë. Konsumimi 25 gram soje në ditë mund të ulë me rreth 5-6% edhe pasoja që kolesteroli mund të lërë në arteriet tuaja. Është rëndësishme t'i përmbajni kësaj diete në mënyrë që të përmirësoni gjendjen tuaj të përgjithshme shëndetësore dhe të mbroni mbi të gjitha shëndetin e zemrës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.